Apo më tregon, e kom marrë am një informat, Fol, fol. Jem hy këgja, qysh, Po edhe në Kofshehit, tham, qysh tha baba, pelshej nënën tone. Ah, Allah ile. Sot këtu s'po të thëm kush të ka thonë se bo lazëm jam morën djelë të mërzi, veç ngo. Po une, kur e këshirsha gruën, se tash im plok, edhe ajo plok. Thasha, pse ata budall më kanë dhonë mu dër këtë gruje. Po kur e disha që miqt, edhe dajt ka e ka krejt, është amiku i mirë edhe të pështan. Edhe baba i shkon mërzit pak me grua edhe e ka qërtu pak, ajo gruaja u mërzit se këtu nërë janë mërzit gratë, se tash vallahi të re reja. Ven ngo, A fjala ka qenë për... Më se ku tash? Për nusën tone. Për temen. Pa, a, po, për nusën tone. Ven ngo, E paskën... ja, ja. Edhe kur shkoj po është gruan mërzit shumë unë, edhe nonën se unë babën se kum vetë bërë hiq, a nonën po. Thash nonën që ka që se në rregull këtu. Tha bërbir baba jyt i pak i gucë me krete ka qërtu gruan, tha zen, tha veç ty. Tha baba jyt nuk nëzë boll, tha me bë me rre gruan, tha unë nuk ta bëj Allah, tha se këso gruje këtu e kësi miq tha si kemi frymë me i prit. Thëm non, a i ka ra gruja babës, tha jo, tha me baba gruja që, tha më nuk do, tha jetë ndodh me këto, tha se jam në gruja babës sikur ti. Tha qka, tha shri për, tha se më kënë konë vend tënë, thash këti që kisha nejt me një javë. Thash se ky hi shumë është pas me konë, që më konë vesha ndimi grave, kishin marrë hallkur për grue, po na shumë i kish dalë burrë. Dhe në gëgjë tash. Edhe unë thesha nona i pas ka pane veç ju kuni heshëm. Po edhe me që ma i moralshëm, ma i drejt s'ka pos. Po kuni gucëm, si ti jesh i gucëm me 10 kila ato me lidera. Se ai s'ka babë që si do thëmin e vetë. Edhe, thëmë baba, edhe po dalim që atje të reka, ti e di ku e kom rekën unë. Thëmë baba, ishe pirisht aty të pak me grua? Tha baba, tha, po, tha, mos më shtia nej se e shoj. Është mos e shoj gruan e ujë. Është i mundësh me shoh gruan tonë, jo edhe temen. Tha, që atë ka ty gruaja jeme me të ngu, që e ke thonë ka zërë me të ngu gruaja ty? Tha, qka? Është e di ti që s'ke djallë. Tha, për çka? Shkollë s'kom, fukare, kur gjë jo. A shumë nëse jemi së koqeve. Unë e kum ka përqyë Zagreb e kam mos e kum mujtë shmos. Po i kum thonë që njëtën teme karakterin se hupi. Se unë onën e kum pas kënueshme. Ashtu babë. Kallëzëm ti mu që atë ka grue me ngue. A që isha tha babë, thash jo bre babë. Është me të pas të grua, tha, babë thash, s'kum pas drejt me pas këto grua, po motër. Thash, a po she çka jeti? A çka? Thash, jo baba jam, thash, në unë rrjeti. Ku tha, se pas na pa ditër, po se ke ditë bro. A mos gabo tjera e me thonë, thash, në qoftë se s'të ngon ty grua, ti s'ke djalë, thash, ta bësh kështu djalin, tha, pse? Ti kallëzëm mua, unë e bëj llaf me grue. Që s'mu e shtie me trahatu e ty, thash, unë ja qaj babës vetë. A ti me i ra gruës, thash, të rejnë miqt, mu më le pa grua, thash, ti dy probleme mi bo. Tha qka, thash, kur mu sytë e zi kur. Tha pro, tha, s'pas na pan gjëh ty, tha, se ti, tha, idiot, bre, poshtër, tha. Pro, me në shuë, tha. Ko, qështu, thash, po, bab. Ko, bab, që është akademik, profesor, gjenis, i supit, i dreqit, i hoqë, sen. Është po ti i shejt për mua. Je bob. Thash unë ty të ngoj, thash veç edhe në ti me më ngua, ha? Thash edhe ti me lëshu nonën, e shkojmë flejmë bashkë në vëtë. Tha nonën? Në pasha zotin pe lëshu ti nonën, nuk ka njeri që më largo për i gruj. Ku tha? Thash, shko ti e shkojmë bashkë flejmë në vëtë. Tha qka, po? Kur shkova të ploka jeme, se tash plok është ajo, 77 vjetë në 82 tash. A qëre, unë e babën se unë e qenë fakultet për ty. Po një arraf se ky s'gëzo me tro. Hashe ti thuj duhet me më rre sen, po unë ty të shoje, të bërta se ti mos u idhna se unë s'të ty, se unë dosh me të rre, të rre në soba, s'ta marrë shtyrën këtu. Thash ti më rre si zazgin, kokazgin, hashe unë e këqyri kush po kesh, thashe i u koj nonën unë e këtynit. E tash më thot ajo, s'në gjuajnë ty shokë që ti nona e drejt që ti e kunde.